Lidhur me materialet që publikohen në media, është një shqetësim shumë i madh, edhe për ne si institucion. Pa tjetër, ne kemi edhe jetimet tona të brëndshme, për nëse ne kemi patur rjedhje të informacionit nga brënda, por ajo që ndodhë zakonisht, është kjo, që dhe po të shikoni, se mos merë një rastin e fundit, po të shikoni qa qarkullonë, vendimi gjukatës. Dej në momentin, kur nuk është realizuar seanca e marrjes në pyetje, nuk qarkullon të vendim. Në momentin që realizohet seanca e marrjes në pyetje dhe personave ndaj cilët është ekzekutuar masa e sigurimit arrest në burg, marrin kopje vendimi, avokatën, marrin kopje vendimi të pandehurit, etj. Dhe kjo pastaj krijon, tani, ne faktikisht në hetimet e ndjeshme, si institucion, në hetimet me shumë sensibilitet, hetimet komplekse, ne vetë kërkojmë në çdo rast ndalimin e publikimit të kërkesës sonë për masë sigurimi, për shemë, të disa akteve tona që kemi quar në gjukatë që të krijoj bindje gjukata për saktimin e masë sigurimi, apo edhe gjukata vetë, për shemë, vendosë ndalimin e publikimit. Tani, ngjelen në përgjegjësin e së cilit, duke filluar nga mediat, nga publiku, për të zbatuar apo jo një vendim gjukate, që parashikon pika 3 me atje e vendimi gjukatës, për shemë të rast, si konkrete, thot, dalohet publikimi. Që do bënë, tani, është një moment shumë e vështirë, sa takon nga brënda, po, që përpiqemi të menaxhojmë. Dhe po ta krahasosh, ka një reduktim shumë të madh të rrjedhjes informacioni nga SPAK. Ka një përmirësim shumë të mirë të situatës. Raporta, e kuptoj pyetjen tënde, është delikate, por do ta vlerësojmë edhe ne si e kemi vlerësuar dhe vazhdojmë të vlerësojmë situacionin, cila është masa e radhës. Tjetra ishte për krimi organizuar. Faktikisht ashtu siç edhe ju e përshkruat. Tani ky është ajo, kjo është tipologjia e. Ne kemi thënë edhe në raport. Kjo është tipologjia